Procesi gjyqësor i dosjes së bujshme Plumbi i Artë, që prej muajsh është në fokus të GJKKO-s, nuk ka mundur të vijojë normalisht. Edhe këtë të martë, seanca gjyqësore dështoi, pasi një pjesë e mbrojtësve ligjorë nuk u paraqitën në sallë, duke detyruar trupin gjykues të shtyjë sërish procesin. Në këtë seancë pritet të zhvilloheshin kundërshtimet e avokatëve mbi dëshminë e dy bashkëpunëtorëve të drejtësisë, Erion Alibej dhe Skerdi Tase, të cilët disa muaj më parë dhanë rrëfime të detajuara përpara togave të zeza, por mungesa e avokatëve pengoi vijimin e procesit. Situata mori një kthesë të tensionuar pak para shpalljes së mbylljes në seancë. Një nga të pandehurit, Petrit Qoli, reagoi me tone të ashpra në drejtim të gjykatës dhe përfaqësuesve të aktakuzës, duke shprehur revoltën për kalendarin e seancave dhe kohëzgjatjen e procesit. Ai deklaroi se ndaj tij po bëhet gjenocid individual, duke akuzuar prokurorinë për padrejtësi. Jam duke vdekur nga turpi, moj motër e nderuar, nuk mundem se na plasët. O prokuror, po më vrisni për së gjalli, kam familjen jashtë, kam bizneset, po më shkatërroni, kam 2 vite në burg për shkak të Dumanit, më falni për tonin, por po na vdisni. O prokuror, mos i jepni karkaleca këtij, se ky maksimum e makarona ha. Deklaratat e tij përmbanin dhe nota ironie ndaj bashkëpunëtorit të drejtësisë Nuredin Dumani, i cili vetëm disa ditë më parë përfundoi në spital pasi pësoi një krizë epileptike pas konsumimit të karkalecave. Në fund gjykata caktoi datën 18 shtator, ora 10, për seancën e radhës, ku pritet që avokatët të paraqesin kundërshtimet mbi deklarimet e Alibej dhe Tases. Deri atëherë, dosja Plumbi Artë vijon të mbetet e bllokuar mes tensioneve të pandehurve dhe akuzave të forta ndaj drejtësisë.